përpara zgjedhjeve në Parlamentin Evropian, të cilat do të mbahen në qershor, po i do të ketë një fazë intensive sa i përket dialogut Kosovë-Serbi. Analistët në Kosovë shpresojnë që ndryshimet politike në BE mos të ndikojnë në procesin që po kalon Kosova, por të cilën theksojnë se më e mira për të është dialogu të përfundojë në gjashtëmujorin e parë të këtij viti. Lidhur me këtë situatë, në të cilën faktori ndërkombëtar po vazhdon të këngull që dialogu mes dy vendeve të shkojë drejt normalizimit, ka komentuar dhe analisti politik Arta Muxhairi, i cili ka thënë: "Nëse në zgjedhjet e ardhshme në Bashkimin Evropian fitojmë shumë vota ekstremistët e djathtë, do të rritet edhe përqindja e panjohurës pa parashikueshmërinë në raport edhe me dialogun Kosovë-Serbi. Prandaj sa më shpejt të përfundojë ky dialog, aq më të shmangshme do të bëhen këto probleme. Pra ndryshimet politike nuk mund të ndikojnë në procesin e dialogut", shpjegoi Muxhairi. Në anën tjetër, analistja politike Arta Tahiri nuk ka një ide të qartë se kush mund të jetë fitues në këto zgjedhje, por sipas saj, Kosova duhet të fillojë të bëjë llogaritë së saj politike për të kuptuar pozicionin pas zgjedhjeve në BE dhe SHBA. Mendërimin e aktorëve politik në këto zgjedhje është pikërisht ajo frika e opozitës, e cila nuk të favorizon, e në këtë rast mund të shihet shpesh edhe në Kosovë. Qasjet mund të jenë edhe pozitive dhe negative, ka gjithmonë dyshime, por gjithashtu mbetet edhe risku në rastin më ekstrem, ku mund të ketë qasje pozitive ndaj Kosovës. Kosova duhet të mendohet mirë dhe të kuptojë se cilat janë skenat politike, për të kuptuar paraprakisht se cilat mund të jetë pozita e Kosovës pas këtyre zgjedhjeve, u shpreh Arta Tahiri, analiste politike. Presidenti Serb Aleksandar Vučić, duke folur në Pallatin e Serbisë, ka deklaruar se qëllimi i vetëm i armatimit ushtarak të Serbisë është rruajtja e paqes. Vučić prezantoi gjithashtu një plan të quajtur "Një kërcënim drejt të së ardhmes". Në anën tjetër, ai përsëriti qëndrimin e tij për mbajtjen e vendit të sigurt, duke mbrojtur dhe kushtetutën. Serbia duhet të dërgojë një mesazh të qartë se po vazhdon rrugën e saj evropiane dhe po rrit ritmin përmes reformave, duke ruajtur miqtë të saj tradicional, lirinë dhe pavarësinë, tha më tej presidenti serb. Ai palemëroi një takim të madh në ushtrim me 30 janar dhe një prezantim të asaj që do të bëhet për ushtrinë dhe agjencitë e sigurisë në shkurt. I pyetur në lidhje me kërkesën e opozitës serbe për një mision vëzhgues ndërkombëtar të dërgohet në Serbi për barregullsitë e supozuara zgjedhore, Vučić këmbgulli se fitoria e zgjedhjeve me 17 dhjetor ishte më e pastra, që nga rivendosja një sistemi shumë partijak në Serbi dhe se asnjëherë nuk ka pasur më pak ankesa për procesin zgjedhor. Në një koment për raportin e Këshillit e Evropës për zgjedhjet serbe, Vučić thoi se ka pasur vlerësime më shumë pozitive në lidhje me veprimet e qeverisë në ditën e zgjedhjeve dhe gjatë procesit zgjedhor. Analisti politik Ardan Muaxhiri e ka vlerësuar shumë të rëndësishëm samitin e Shkupit, ku morën pjesë liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor, me temën plani i rritjes së Ballkanit Perëndimor dhe integrimi më i shpejtë në BE. Ai ka thënë se ky takim i liderëve të Ballkanit Perëndimor ka paraqitur dy elemente të rëndësishme. E para ishte përkraja e mëtejshme e BE-s dhe SHBA-s për rajonin ton. E dyta, e cila u potencua shumë herë nga të gjithë pjesëmarrësit, ishte që palët duhet të jenë konstruktive dhe bashkëpunuese. Nuk ka mundësi që ndonjë palë të ketë përkraje, edhe më tej nëse ajo zhderrohet në bllokuese të procesave integruese në Ballkan, shpjegoi Muaxhiri. Më tej ai theksoi se liderët ballkanik e kanë kuptuar qartë këtë gjë, veçanërisht kryeministri i Kosovës Albin Kurti, të cili sipas tij i mbeten ende shumë punë për largimin e masave të BE-s. Në samit, liderët e Ballkanit e kanë kuptuar këtë porosi shumë qartë, në veçanti Kurti, të cilit i duhet akoma punë për të bërë, në mënyrë që t'i largojë masat e vendosura nga BE për Kosovën. Po ashtu, ai duhet të jetë më i dobishëm në dialogun Kosovë-Serbi, sepse këto janë elementë që do ta bllokojnë Kosovën nëse nuk trajtohen në mënyrë adekuate, shtoi ndër të tjerë analisti.